É tarde e a fechar a rádio, meu amor. Ok, kemi balët në të septë zonës, kemi edhe pësët në të septë zonës, si akuza ka ngellu me dy veta. Qen ka vrarë BB Squadi, o plak, qen ka vrarë BB Squadi, mos. Droga tim vazhdojnë akoma me 4 veta një tekil, ndërko që asë një kil nuk ka bëllë. Bloodlines ka asë një kil. Shkojnë pak pësët me 2 veta, ndërko që kemi me 4 veta me 2 kila, ndërko që kemi akuzën me 6-7 kila, edhe Avengersat me 3 kila kanë kapur kullën. Avengersat me 3 kila, iku dropi, ore, iku dropi, iku dropi, iku dropi, iku dropi. Iku dropi, la ratis. 19 veta gjallë. I ka rejnë zonën kullë. Shkojnë lëtët me 2 veta, ndërko që droga tim janë në cepë të zonës. BL duhet afrojnë edhe këta ndërkoshit e kula janë Avengers. Shkojnë perfect shot. U sa low e kalen. Shturur njën ka perfect shot. Janë eliminuar dhe akuza. Eliminuar dhe akuza. Ok, shojmë pak bëllët me 4 veta akoma gjallë. Avengersat vazhdojnë me 3 veta, kam 5 kila dhe në këto momente. Në tokë. Në tokë, krimi direkt. E ashtu hrur tjetëri, se është ngritur njerë, e ashtu hrur tjetëri. Ej, kam plasur në lanqë, kam ngelur vetëm mos i tek full me 2 vektora ndorë. Se në godet e ka ullur të parin, dhe ndosë mund 2 vektora akoma ndonë, në kohë që është vrarë. Jam vrarë edhe Avengers, ndërkohë që kemi akoma 3 skuadra. 3 skuadra gjallë. Perfect shot, bëllët edhe droga tim. Shojmë. 12 veta gjallë, 11 që nga vrarë njën nga pësët. Që nga vrarë njën nga perfect shot. Ka nga edhe një plumë tjetër, ndërko që nuk e të eshë në afë më njëri që po godetë më të gabojmë. Jo, s'kam internet o plak, ma nëzigu jetën me ropë shpije. Se kështu dhe bëjë kë internetin? Akoma droga tim vazhdojnë, kanë 2 kila, ndërko që asë një kil nuk kam bëllët, o plak. Perfect shot vazhdojnë akoma me 7 kila të shumë. Ndërko që kanë kapu njëjë në vështirësi, duhet se është një nga droga tim. Jo më e që nga vrarë lideri, nga Bloodline. Tre veta në tokë nga droga tim, o plak, jam vrarë, droga tim ka qenë Luisi, 4 kila Luisi direkt. 4, e ka kapë në kokë, ka lehen super low njaj, ndërko që ka arë një bombë, shojnë pak. Perfect shot, tre vësë dy tani, e shurur e dushi, ka ngellu tek pull vetëm njaj dhe besoj se Luisi këtu mori fund dhe e marin bujën perfect shot me plot 10 kila. 10 kila dhe buja për perfect shot. Bravo. Marim buja perfect shot. Okay. Okej, perfect shot dhe akuza ka mërë buja, ndërko që akuza ka pizzerave.
Mos pago plaks na plasi. Bună seara, cere, bună seara, Ana Maria, hai, Ana. Lumi Bosch. Drizzo. Join the battle. Hajde moj, ikim në greqi, për sezoni, po vjeli më ubi. Herë, se tani do api rumin e i tos. Devi. Po mirë e burë më zvi, Devi, që ti bëjmë ne? Gjeni moj, moj gjeni. Po gocë është gjeni, që e di gjeni? Mirë, ajë se po danë që të marë kodin, plak të futem rume dhe... Të të. Mirë, i ka të futem rume dhe t'ju ftojë, plak se sa të hapi atë e. Ajë. Ej, për rrini sot do t'ju ftojë në plak. Po koko, a erdi? Ok. Njeri pyet a esh beqare Gjeni, thot, në live. Esh e vogël Gjeni mërë maskarej, mërë. Mërë, pas këti që janë rrugashër, mërë, pa, pa, pa. Dhe të marë që kodin dale. Mërë, pas këti që janë të fliqët, mërë. Qa pas këni qenë mërë qënë në ma që kodin se pse e nga të moni gocat të vogla. Hajde moj, ikim në greqi. Sezon, të vmjellim uj. Okej, okay, e mua këte të futem shpete shpejtu. Po ik moj Gjeni se kam ndeshje të lutem shumë, kam mund si farem deri tani. Kasmojnë gocat ta maskarin, mërë, kasmojnë gocat. Ore, Ivzo, qaj ke këto kod dhe mërë burë, se nuk benë mërë, me ropë shpije. Qaj është këtë kod leshin mërë, ma e përsa ka i dino, plakë, se më të shmende, mërë. Aha. Aha, ishte e vjetra, për ne për të re në burë. Es na gjeti, more, ju zos na e pajdina. I zona la pa. Hajde moj, ikim në Greqi. Do lozi me top me Neymar. Join the battle. Be the legend. Uj, s'ka marrë elita. Una, a, sa vjetë qishtë ajo. Ure, po pse burë bërë këshu nga smonit gocët e gujdit mëj, ure. Mos nga smonit mërë gocët. Ej, mos me lu një gocën. Mos me lu një gocën, mërë maskarej mërë. Që pas këmi qenë. Direkt i hodë grepa, dhe. Fap, fap. Do të ndalo. Dada që gërë në edha e din hizu apo jose. Na të shmendi. Na të shmendi, na të shmendi. Hello Aurel. Hello Aurel, hello. Se pas ka dhe në fare. Në la e thatë. Edha, edha, e shqyqyr. O, erdi dita, të futesh në rumë ti. Okej, okay, se
e diakun. Erdi ai dia. Nësë me vend kodin. Vëse i sakë jam e atë. Ja futa kod dori plotë. Pas kanë ardhur çunat. Pas kanë ardhur ragacit. Hajde, solori. Po këta të mitë pëse rrinë këshu këta. Solor mu. Solor e solor. Koko. Helgoti. Hajde Helgoti. Anormali. Këtë katër një gjeni vetë, usë më se di këtë ameni. Në grupin e 7 ka shkuar dhe ta. Ok, shojnë pak tani se si mbaj me anu të atërë. Sa përshin bateri kam 64. Vederansë, sopra. Këta vederansat nuk e se janë shumë këshu gëllë. Jo, se nga në da, se nga. Se nga 1.200.000 lori këta. 3-4 milion se janë. Mad Bombers. Geng. Geng Albania. Geng Albania ALX-at, Smok, Sultanët. Këta paska në ardhë, ku janë tjertë mërë? Ku janë mërë maskare i mërë? Je ta është qef? Ku kjo paska në je që? Ku e ke je o që tjo profesor? Je o që e gërsira, je që profesori, je që isli, je që isli. Ok. Fto bush sot kjo tjetëri. Shna gjedi sprapsi. Ok, këta kush janë këta me vegla muzikore me vete o jetë? Malësorët. Malësorët me muziko plak. Dhe Ivzo, po se jetën këta, e nisim ne. Se kemi problem, ja dhe Dracula. Pashkolli jemi, jetë pashkolli. Në dërë Webster. O, Webster, dhe vendi o jetë. Ok, dhe i tani nga kanë ardhur sultanët, nga kanë ardhur smok, bare kanë, smok bare kanë, që kanë? Smok bare, fix, kanë fixuar në prapë. Ok, kemi geng Albania. Ale x-at, kumara. Ale x-at. E nuk e dim shumë mirë se ne tani kemi ardhur në Greqia, po më kumara mal telekom. 666 line, nash futur Gjigjo, Gangsta dhe Panda. Panda! O Panda! O Panda! Ku jo jetë. Me aftë 7 Albania vjen Maria e para. U jenë Wolf i dyti. O hito, futit tjertë mërë. E, filluan këta talin trapë me Gjigjo. Gjigjo. Ja, thashë në direkt. Bruda. Ja, po të marri gujlë diot pjesë, ja, duhet ishe registruar më për parë. 2 minuta e në së. E nisëm. 2 minuta e nisëm. Ja, i zoftojt shumë, mos u bej ti i vonu, është anime këtë. Mos në avono ti o jetë, jo ti o dritë, jo ti. Ajde moj, e nisim tani. Kur hidhe turnament, hidhe në Instagram, zemra. Kështu që duhet në ndjekësh në Instagram. Follow në Instagram, zemra, që të merresh vesh me të rejat e fundit nga vendit dhe bota për turnamente. Edhe plotëson ato dy rregullat e thjeshta dhe fute. Edhe 2 minuta, se nisë hivzë e shmaskara, plak i kalen, shiko s'ki kanë ardhur tita akoma, nuk e nisë, i si a bendora. Po aty shife, ti edhe ti shifë në një story të mija, mos përtoni, plak, ato story pranda janë bërë për të hedhur edhe... Kur në kam faqe Free Fire, jo plak, do me tajnë e vetëm për Free Fire, no jetë. Për Free Fire, lajme nga Free Fire, si do mbi gjitha turnamentet që bëjnë për Free Fire, aty në qofse dikush tjetër bëjnë një turnament, o plak. Një faqe tjetër bëjnë turnament, unë e hethë, o plak, për arsye që ju të regjistrojnë e të losni, më plak. Për ju e hethë, nuk e hethë për vete, se vete regjistrojnë e se hethë fare unë. Po për ju. Prandaj storit duhem parë, prandaj jetë, për të parë. Se në qofse kishe një turnament hivë zë akserave, e mora e hodha unë të regjistrojshit ju. Kishe një turnament tjetëri.
E hodha unë, kishë i turnament Albania Power. E hodha unë, kishë i turnament në tjetër. E hodha unë stoli e plak. Normale e plak i hedhë që ju t'i shikoni e plak e t'futin i t'losni. Unë si hedhë për bukuri. Andaj, shifin i storit edhe registroni e plak sa t'i e një kohë. Më zungtoni vonë. Një këshil nga unë. Okej, okay, shojnë pak. Hajde mërë, nise o jetë, nise se umbushën, kemi Sultanët, Smok Albania, Geng Albania, ALX, Mad Bombers, Jeta Oshqiev, Drang Geta, Veteranët, Malsorët, 666 Geng, 97 Albania dhe janë lajnë këta, si pësitëm gjithmonë Geng të jo. Dhe Dracula Tim. Nise i vëzosa, ta shkoja, nise unë e nisë, kjo qa pas kjo qënë mërë, kjo qa pas kjo. Hajde mërë, ikim në Greqi, për sezonë. Baby, po të flas për milin, ku më vodhe kilin, ajde kape zipin, edhe ikim. Baby, po të flas për milin, ku më vodhe kilin, ajde kape zipin, edhe ikim. Ishte ke nga me X2, shë ke pasur? Okej, okay, shojnë pak kemi me ale X-a, sa drejt si nga arnur, rrim ale X-a. Ajde tani, ka një qik tifo këto të skuadra? Skana. A ka një qik njërë si për krajna? Skana. Ka në skanere? Për spam. A spam jo. Okej, okay, alë x-at janë edhur direkt në Clock Tower. Aureli thot 666 line on top. Relio po ashtu. Mos me ofendime, me përqafime, me këshu përdunime. Ju lutem shumë. Okej, okay, Geng Albania janë në mil. ALX team janë akoma në qiell të hapur. Kare në Clock Tower ALX. Mad Bombers janë në zonën blu Mad Bombers. Jeta o shef në Mars Elektrik. Drangheta janë lartë zonës blu. Kemi Veteranësat me 4 veta në mes të pikut. Kemi Malësorët 4 veta në Shipyard. Kemi edhe 666 geng që ka përbalje. 666 geng ka përbalje ndoshta me Drangheten. Ndoshta me Drangheten dhe ashtullur direkt i pari. Ashtullur direkt i pari shoj pak e shta normali. Ashta normali që ka vrar njerën. Ndërkos që ka përbalje 666 kundër Drangheten. 666 kundër Drangheten shoj pak. Gjigjo e është akoma me vones, po vete lartë Gjigjo në këto moment, dëshojnë pa. Godet, Gjigjo, Godet e ka kapur njerën e është në vështirësi, e ka lenë super low, ka apur direkt luog, ka apur direkt luog, nërko që janë 3 vësë ku janë Drangheta. Janë ullur 2, Anormali dhe Webster, është ullur Anormali dhe Webster në këto momente, shojmë Anormali po ashtu është në tokë. Anormali po ashtu është në tokë në përbalje me kushkuan. Është varë Webster, është den finishi Websterit, nërko që janë 3 veta 666 line. Është varë vetëm Gangsta. E vrar vetëm Gangsta, ndërkohë që ka vrar dhe kokën dhe Anormalin. Jan vrar Drangheta të parët, ju hangët një spofje. Jan vrar Drangheta të parët në to moment, gjithsesi, loja vazhdon. I kanë vajtur të tjera, plak, i kanë vajtur më duket se kanë qenë Mad Bombers. Kanë vajtur Mad Bombers dhe ndërkohë që jashtë tullur, e vrar direkt një nga Mad Bombers. E vrar direkt një nga Mad Bombers, shojmë 666 line, jashtë tullur Panda, Gjigjo atenton t'i dalin nga mrapa, ndërkohë që kemi Curl Boy. Curl Boy, janë 3 vs 2. Janë 3 vs 2, ndërkohë që është vrarë dhe Panda. Ka ngelur Gjigjo, Gjigjo e ka futur vrapit, i la vetëm. I la vetëm Gjigjo a iku. Neth dhe 7 Albania vazhdon me 3 veta, ndërkohë që Dracula ti me 4 veta, të shunat janë akoma nishku, ndërkohë që janë minuar Drangheta. E për rumi tjetër, pas e petë buja, pastaj, jeni gjithë, të pushuar nga puna. Ua duhet t'je mund aty, ua plak, duhet t'je mund vetë t'u na me t'a fitoj, se është gjak jo. Kushe, Berti, po na e për lule, Berti, like, o jetë.
Gjaka që nga në sentosa sultan, është mafia, lindi dhe Tupaki. Tupaci. Tupak djali. Shojmë, Smoke Bar janë në... Ku janë ta? Cape Town. Gengelbenja. Hello, ultimo boy. Ultimo. Shojmë pak. Rej, hello, hello. Ale iksi, po shkojmë për në ishull ande nga janë qunat e... Ku janë ishën qunat e hivzës ande janë? Se dio zama, nuk e dio jetë. Shojmë pak, ma të bomër sa tre veta, ndërkoj që kemi jeta o shqef me tre veta kandakta në Mars Elektrik. Kemi edhe veteranët. Kemi edhe veteranët. Katër veta. Malësorët, katër veta dhe malësorët, ndërkoj që 97 të benja me tre veta. Janë hapur veta të live të plak. Janë hapur, mos ja verë e atyre. Hajde këtu. Do të mbyllë pas taj ata. Po si të mbyllë live. Në mes të i shullit janë qunat e Dracula tim. Shojmë, 97 të benja në poqinok. Gjizhua ka ngellu tek pun nga 666 line. Malësorët 4 veta, veteransit me 4 veta, ndërkohë që jeta është qef me 3 veta, kemi matë bomërsat me 3 veta. Jo, ato kanë ngjelu nguara plak, nuk janë ato, vend dhe i diku edhe ngecin, ati ku kanë bëllu në live në ati në ndalon. Duket kot live, se sesh live. E ashtullur njën nga ALX-at, e ashtullur njën nga ALX-at në këto momente. E ashtullur njën nga ALX-at. Shë, salo e kalen, e është përbalja me Dracula tim, duket. E është përbalja me Dracula tim këto momente, në tërkoj që është vrar një nga ALX-at, i është den finishin. I është den finishin një nga ALX-at, shoj pak me tre veta. Shoj pak. Tre veta ALX-i. Dracula tim vazhdon me katër veta. E shkodi, i ka hedhur bombën. E shtullur hivzon nga bomba në këto momente. E hu e kam vrarë dhe njajnë, Ale X-i sa po i ka dhenë finish. Ale X-i në këto momente, ku janë qënët Ale X-i. Dhe së lalë që kanë. Janë tre vësë dy tani, është këthyre në favor të Ale X-it loja. Shojnë pak, malësori ka zeth një shpinam. Kumara po ashtu ka dalë në tjetë. Jam 3-2. Gjithsesi, kthehemi pak. Shojmë pak Sultan. Në Cape Town. Smoke Bar. 4 veta edhe këta. Kemi Gengelbenja me 4 veta çunat. ALX-i vazhdon akoma për ballin ALX-i. Vazhdon akoma për ballin ndërkohë që ka ngelur log e ka nulur. E ka nulur edhe Corleone. Ulet Corleonea dhe nësa duket po afrohet Kumara jo. Malësori po largohet, në fakt, Kumara do tentoj të andimoj. Por e ka të vështirë. Nuk i shkon dot. Corleone i shtrirë tokë. Corleone në tokë, ndërkohë që jash vetëm Hito dhe Fabiani. Këta dy kanë ngjelur, 2-4. Shojmë, 97 janë me 3 veta në Clock Tower. Kemi edhe 4 veta nga çunat e malësorëve që janë pa përballje fare deri në këtë moment, ashtu siç janë me veteranët që kanë kapur këtë shpinë, s'kanë vizur me pa vest. Ku do luftojnë këta tani? Seriozisht e keni në çuna? Ku seriozisht e ke këta? Që po bëjnë Niko? Niko në një që shpejt. Hop, kap në i vest të burë, që është kjo luft që po bërë në këshu e plak. Jeta o shqef kanë kapur kullën edhe këta. E gërësira thotë unë të presë fitin. Mos ka që i e gërërti. Mos unë zemër mund. Shkojmë, Ale X-i kanë ngjelur me 2 veta. Përko që godit edhe një, më duket se e ashtullur edhe një nga qunat e hivzos. Që nga Hito edhe Fabiani akoma. 97 të benja akoma të qetë, ndërkohë që ka ngjelur tek pull vetëm Gjigjon.
është vrarë një nga malësorët. Është vrarë një nga malësorët me këja kam pasë për balje. Ndo është amat bomërsat? Po. Pikërisht amat bomërsat nuk e të e kam vrarë. Jo me këta që nga lakë, që amat bomërsat e më në prakë, që nga më hyku, që ka unë amat bomërsat. Së po e gjejtë të kushe ka vrarë, hello, hello. Gjithës i spëgjaj, ndoshta ka qenë Gjigjua, se di. Sultan, 4 veta po afrojmë për në pikë, ndërkohë që kemi Smok Albania. Smok Albania që janë poshtë pikut. Ndërkohë që Sultan dish në ana tjetër. Po, janë afrë. Geng. Është vrarë dhe kumarë në ALX i kanë ngelur tek pull vetëm njeri. E kanë këthyër pra po plak qa loje. Ma të bomër sa të vranë. Dhe të plumë të syri të tyre. Shi qa loje është bero plak. Vajti vranë të parët, vranë këta të Drakulës, vranë një nga ata. Pasaj ata vranë dy. Pasaj këta u këthyën vranë dy. He qa loje. Sultan të në futur këtu. Vrahu legjeni. Shojnë pak. Këj ishte e që të vrahu. Këj maskaraj. Ti pusëm një banë. Erë smok baro bur, hea, për një germë që ti se ve shqiptar, janë shqiptar. Smok Albania e venë më mirë. Ty mos Shqipria, pak. Hea, mërë se smbajt me në të remre. Geng Albania, smok barja e rullëva, smok bar. Ma të bomërsat me tre veta të kështë kapur kullën. Kam berë gluo dhe ma të bomërsat. Jeta o shqef edhe këta kanë kapur kullën. A ishte, ta vrasim mundin. Ta hedhim të sheshi, ta hedhim qelbësirën. Kanë gjenë me dy veta qunat e malësorve. Në 7 Albania vazhdojnë të rinë e Clock Tower, ndërkohë që Dracula janë bashkuar qunat bashkë po. Janë hapur vetë o jetë, janë hapur vetë. Në ashtë gjikë në interneti, shkëputet interneti një sekundë dhe ngellet hapur. Faktikisht duket si ku është hapur, po asë është hapur. Thjesht ngellet ashtu për qarë trapë, në kuptan, është qarë trapë. E ka fajnë programi leshi të jetë, s'kemi që i bejmë. Okej, janë eliminuar deri tani vetëm një guild, vetëm drangeta. Po se betë buja erën tjetër o plak, ta dini që jeni të pushuar nga punat, 4. Do t'i pushojnë nga punat 4 të drangetës, po se betë buja erës tjetër. Direkt. Ja, po s'kam nerva t'hap trova, se ma, të shumë veta më ka të n'hap trova, s'kam nerva, do nerva, ta merësh nga para me te. Ok, shojmë pa geng, Albania. Ure, s'ka asë një luftë azja, o plak, 31 veta gjallë. Qa bëjnë këta? Sultanët janë akoma në jashtë zone, për që. Smok bar gjithashtu janë jashtë zone. Edhe këta dhe pak edhe fute në zonë, ndërko që kemi mad bombers janë në zonë. Jeta o shqef janë në jashtë zone. Veteranët po futen për në faktori. Faktori. Shumë pak malësorët. 97 Albania. Dracula tim s'pol vizin dhe këta. Shumë. Po ti marje, zemra Allah dhe për zoti, qa ti bemë në tani, qa ti thimë, pëse i more? Geng Albania në cepë zonës. Ale ikë si ka ngellu tek pull vetë mjeri. Shojmë atë bomër sa tre veta. Këta kanë dalë tre veta. Shojmë pak zonën. Uo, zona Clock Tower, plak. Me kismet, o zemra, me kismet, o do pun të rovo, o shka nervo. Ju rovshi shumë falemdejt, zotja u shtoft. Jetën, lekët, dashnoret, qa do një, të s'ka nervo unë. Me kismet, a shikojmë. Ure, tërë qa po shikojmë me Dragonova në krakta, qa bëngta?
Dracula tim vazhdojnë dy çunat akoma. Është vrarë dhe një nga Gengëlbenja, është vrarë dy nga Gengëlbenja, o plakja, vetëm një paska ngjerë nga Gengëlbenja. Paska mberë dhe një kill dhe sultantë. Po gjaj mërë dashnore mërë maskara mërë. Pra ndaj nga smërat gozën dhe gullit i sa dojnë e aty. Hopa, është turur i pari nga sultantë, ndërkoj që kanë ngjerë në lovë, jo. Me sa duket janë matë bomën si po godasin. Janë matë bomën si ishën të kjo kula. Uuuu. Dupe da. Uuuu. Me athe nëndë. O e vrau. Kanë shpëtuar o plak, vritet dhe lindi. Marsorët kanë ngellu tek pull vetëm njeri. E vrau o plak, vritën sultanët nga matë bombës. Vritën sultanët nga matë bombës o plak. Shojnë pak, smoke bar janë akoma, smoke bar akoma 4 veta. Si njajti si kur njëtë si interneti e thash 2 herë. Smoke bar janë akoma 4 veta dhe s'kam bera asnjë kill o plak. Gang Shadow ka ngelur tek pull. Matë bombës a 3 veta. Jeta është qef me 3 veta. Edhe veteranët me 4 veta, ndërkohë që janë vrarë edhe marsorët. Xhixhua ka kapull edhe ky tek pull. Që kemi 97 Albanian me 3 veta, kemi edhe 2 çunat e Dracula tim me 2 veta. Ok, për momentin këta janë. 20 veta. Smoke bar janë akoma jashtë zone faktikisht. Presim. Ne të dy presim. U vra dhe një nga jeta o shqef. Kanë gjelur vetëm Eduardin nga jeta o shqef. Tërkohë që me një kill janë edhe veteranët të plak. Edhe veteranët janë me një kill. Gjizhva pa ashtu me një kill ka kapur kullën. 97 Albanian me 3 veta. Shojmë Dracula, po afrojnë qunat e Draculës për në zonë. Janë akoma 8 guilde gjallë, plak. A duke ta. Shojmë e shtullur i parin, ndërkoj që... E kam vrarë në duke të e shvarë, ka qenë i fundin nga jeta është qef. Ndërkoj që vritet dhe një nga veteranët. Ndërkoj që shojmë atë bomërsat, kam për balë e shvarë dhe gjigjua. Shojmë pak. Smoke bar 4 veta, ndërko që kemi geng, kanë gjelur vetëm njeri, matë bomër sa të janë akoma me 3 veta, vetëm një tek full kanë gjelur nga veteran, kanë qenë pa vesa këta opur, sa shumë shumë keqë. Godet ne, të shtatë Albanian. Ne, 10 opur, qa pa vesë, me apshu e puti. Qanë murë. Që ishe kjo? Kapin a murë, jeshtë glishëm, lëk janë vrarë veteranët, janë vrarë dhe veteranët. Hello prap, thot Sarpinjo. Është vrar edhe matë bomërs babi. Shojmë, smoke bar ka mberë 2 kila. Matë bomërs atë janë me 2 veta, ndërkoj që 97 me 3 veta, 2 veta kanë gjelur dhe Dracula tim. Jo, mërë, qa haker, janë eliminuar matë bomërs atë. Qa haker, se është glitcha, burës, e dim gjithë. Se se kemi të në lojës. Kanë gjelur logu dhe ashtullur tequila. Ashtullur tequila, ndërkohë që 97 Albanian janë me 3 veta, ndërkohë që 2 të Dracula tim janë poshtë plak. Ndërkohë që 97 janë lartë. Kosa keq kanë rënë ata që ishin aty lartë plak. Janë tequila, kanë rënë keq se janë dy grupe që do të juhen. Ndërkohë që këta janë akoma në zonë. Aty ishen në zonë, të selvize. E shgoditur njeri. Shojnë pak. Smoke bar me 4 veta, ndërkohë që Dracula ti me 2 veta kanë zemë një pozicion këtu në fund. Qarë mure njëri, qarë mure tjetëri o plak. Janë 3 guildi që kanë gjenë. Smoke bar me 4 veta. 97 me 3 veta dhe Dracula ti me ashtullur i pari, është vetëm janë vidur edhe njërë 97 Albanian kanë gjenë me 2 veta. Smoke bar me 4 veta, vetëm godasin qëmë janë 4 veta është e pa mundur më sta fitojnë. Shëmë 97 Albanian. Opa, ashtullur Wolfi kanë ngellë vetëm në lovë. Në lovë, janë eliminuar dhe Dracula tim, janë 4 vësë të njëtë tani.
4 vetëm me low kanë ngjenur tek pulle kanë vrarë dhe ben boja smoke bar me 5 kila. Frank ka vrar 4 veta, një ka vrar akrepi, tequila dhe konjaku. Ajde, ajde, po ju na bet tapni me këto, jemra vjetë. Na bot tapo jetë. Bravo, bravo, smoke bar marim buja në rumin e parë. Okej. Okej. Mos ju të akrepi ju dura uti, mos marë mund. Okej, shkojmë në rumin e dy tani. Ajde, mos të rvisni në rumjere. Në rrini aty se nisa. Pe person. Okej. Nise. Nise se na vajti ora. O, Niku e lohë jetë si të kam. A je mirë. Ne atë e shtata, ajde o plak se e nisën. Ngojë në atë e shtatë të bëjnë, e iku njëri në duke që nga për shkollë. Hajde o shoku ti, të kemi pritur, hajde o re, hajde o rej. Fantazëm e jetë, ja se duha dhe gjusëm da që e të jetë, që shumë se gjusëm. Do shumë pika burë, se ju, se ju duke të kolaj o plak, po po të shokë shpik të eksperiencës të lartë, këtu ku e detova unë kokën e këtia. Janë 6.300.000 ka mund 390.000, nërko që kjo do 6.700.000 o plak. Do 500.000 të rrisësh një nivel. Normale e plak, gjithë fshatarët me dashnore jam, edhe unë jam fshatar po. 4 dashnore kam. Njerë nuk një se tjetë. Nuk di ku di qojë, kam një të një kam një. Po largoh njëri lakë, si s'largoh, la, bravo. Ma qam vesht atë. Koko. Ergot ja ka futur me kokë. Ku jetë u shku o jetë? Okej. Unë thashtë do pap na 500 diamante, këtyre po të bëlin dy buja këta drangë, këtë sa u vranë të partë. Nuk do në diamante këta të një do prakë, janë të velu. Okej. Okay. Shojnë pak. Sultan në avion. Smoke bar në avion. Kam berë buja smoke bar rumin e pare. Gengëll benja në avion akoma. Janë edhur, gengëll benja në qadri tim janë edhur. Kuj bjektu o jetë? Janë hedhur për, ku di unë se ku, ndoshta janë nisur për në mil. ALX-i janë hedhur në graveyard. Mad Bombers në zonën blu. Jeta o shqef, janë hedhur posht pikut. Drangheta janë hedhur në shipyard. Kemi tre veta kanë dalë veteranë në mes të pikut. Kemi malësorët që janë observatorë. 666 line tani janë hedhur këta plak. Pse ka qvonë jetë? Janë hedhur në Mars elektrik. Shojmë 97 Albania në Sentosa. Kemi Dracula ti me 4 veta. Okej, okay. Në mes të pikut janë edhe sultanët bashkë me gjithë veteranët do plak. Smoke bar kanë shkuar në Cape Town. Gengëll benja 4 veta në krate Riverside dhe pëngjitën për në mil. ALX-i janë në graveyard. Mad Bombers në zonën blu. Jeta o shqef ka për balet dhe a ka pras një e të qo. Vritet. Jam vrar 2 veta shenë kush kanë qenë. Qenë ka gengëll benja në vështirësi gengëll benja. Edhe internetim. Edhe internetim që se shmirë. Hello Armando, hello. Ok, shumë, smoke bar janë në Cape Town a jetë.
Sultanët ishin në mes të pikut aty ku ishin edhe veteranët, që ishin me tre veta. Veteranët kanë ikur poshtë. Për të shkeja salam të nga me origina, koma se ditë nga me origin. Nga Parisi, o jetë. Jam nga Parisi, kam lindur të kullë e Parisi, jam te për i edukuar dhe nuk flas fjalë të pista, më kanë ndaluar i... demoni o plak! Ka hapur Ronaldo në direkt. Demoni për pak sa nuk ka shkuar. Hello, hello, Gladi. Demoni për pak sa nuk ka shkuar në botën tjetër, ndërkohë që shojmë Panda, Gangsta, Gjigjo dhe Kërlboj. Janë në Mars Electric. Ne athe 7 Albania është Wolfi, Maria. Ore, gjithë me këtë kostumin e këm parta. Ko është këtë kostumin kujshë? Kumara ka vrar një nga Drangheta. Me sa duke, Drangheta ka përballje me Dracula tim. Ku janë Dracula? Jo, mra LX-i. LX-i ka përballje. LX-i ka përballje me Drangheten, ka përballje janë në Shqipjard, këtu në kuj bje në Grevjard. Ku janë Drangheta. Shumë, kanikur Drangheta janë lartë. Janë lartë Drangheta, ndërkohë që veteranët kanë ngel me tre veta. Malsorët me 4 veta dhe këta. 666 lajnë janë në kratë të Clock Towerit. Shojnë pak. 97 Albania janë në akoma në... Opa, ku që nga 97 Albania, o plak. Maria. Po shkoj në Cape Town, ndërkohë që në Cape Town duket se pash një ekip në Cape Town që shkoj, se di se kush ishte. Sultanët janë mes pikut. Janë smog bar mund të kenë një përballje tani me Maria. Po ju vjen Maria rej. Jo, po dalin, jam Sali Berisha. Po ju vjen Maria. Maria, dame me tu amor. Ku e kemi Ibzon? Ibzo boy. Ja, ku është Ibzo, ja. Prap, këtu ka ardhë Ibzo, nuk i ndajtë shpirti, o plak. Unë mendoj se fitojnë. Ku dimë që fitojnë? Ta fitoj Drangheta, se do t'i fusë këshu, o plak. Do t'i fusë direkt. Do t'i heqë në guilda, direkt. Do t'i heqë. Do t'i pushojnë në puna. Po se fitojnë. Sultanët në mes të pikut. O, Hergi. Ti sikur s'kishe kohë, Hergi, qa bëjmë akoma live tu? Hik, Andrej, fliju. Po, qa pa ty, pa ty. S'ja mund, se disha unë aty, da të regoja unë. Shojnë pa, ka përballje smog bar. Ka përballje smog bar me 97 Albanian. 97 Albanian me smog bar. Tequila, koñaku. Smog bar me 4 veta, ndërkohë që shoj pak sultanët i kemi akoma në mes pikut. Që të boje, tje të matë në skop. Vashtojnë smog bar për balë, ndërkohë që shojmë LX-in me 4 veta janë në zomblu. Matë bomërsat, 4 veta edhe këta janë kratë plantacionit. Kemi jeta o shef me 3 veta në milë, ndërkohë që kemi Drangheten. Janë nisur edhe këta janë dikun nga katalistiva, lartë katalistivës. Kemi veteranët që janë poshtë pikut, kemi edhe malësorët me 4 veta. Ndërkohë që është vrar një nga geng, vritet edhe Gjigjua nga 666 lajnë ka përballje. 666 lajnë ka përballje me shumë mundësi janë me Dracula tim. Optimus praj. Optimus. Shojmë. 666 me Dracula tim. Godite. Ashtu lur gangsta. Ashtu lur gangsta i ashtu mur direkt nga Panda. Jo, më kema Coolboy. Curlboy. Ashtu lur edhe Panda. Shojmë pak 97 në Dracula tim. Ashtu lur edhe Optimus Prime. Janë ullur dy, ndërkoj që kërcen Ibzo e ullët parë. Dhe ullët parë Ibzo e ka ullur edhe dytin, ndërkoj që është eliminuar një
Qa ndodhi o plak? Kanë gjelur vetëm Curl Boy që u tenton Aratisjen. Tenton Aratisjen, ndërkohë që e kanë kapur Optimus, janë tre veta. Kanë gjelur me dy veta apo vetëm me një? Panda është në tokë. Vetëm një kanë gjelur. Kemi malësorët 4 veta që janë në Clock Tower. Vritet dhe Panda. Vritet edhe Panda. Ok, kthemi edhe njërë të sultanët mes të pikut 4 veta çunat. Smoke Bar janë akoma në... Ku i bjekte janë? Dhe Cape Town janë poshturës. Janë vrarë Gang Albania, Gang Albania. ALX-at me 4 veta e këta në kratë zonës blu, ndërkohë që kemi Mad Bombers me 4 veta, po afrohen edhe këta janë në kratë ku i bje këtu, katalistivës. Jeta o shqefe është vrarë profesori. Drangheta vazhdojnë edhe këta me 3 veta akoma. Veteranët me 3 veta dhe qënët e veteranëve. Nare, më të nëzirë kokën jashtë të therë në ndi. Futu mrena. Ok, malësorët me 4 veta, 97 Albania, jemi me Marial, Wolfin, Melau dhe Kristi. Dhe ko që Hito, Hivzo dhe Optimus Prime. Jam vrarë 666 line dhe Gang, dhe një këto momente. Ok, sultanët kanë zem pozicion në pikë dhe nuk kanë vizu. Dhe ko që Smoke Bar janë akoma në zonë, por janë goxha largë. Shojt, ALX, po këtë qa bërë në plak? What the fuck? Qa bërë në këmanë zonë këtë plak? Mere me të kitin o jetë, mere me të kitin, dhe ik. Ja, ta futi, ta mori. Ta fajti o jetë, ta mori. Mad Bombers janë të zepë zonës. Jeta o shqef me 3 veta kanë ngellur qunat, janë afruar edhe këta për në pik. Shojnë pak. Ergoti është këtuare. Unë kam 2, i kam pasur që kur kanë dalë herën e parë, si të kuqin, si blun, si edhe të gotës. Ku ta qipë, fraropë në internet? Rimër mutë mos të visë. Internet lesi. Sport kanë kapur një kullë ndërkohë që zona ka rënë lart. Ne 7 janë futur, janë afruar edhe këta për në pik, ndërkohë që Dracula tim janë njërë zone, dhe janë vetëm 2 gullë që janë nëmruar dhe vitani. Ok. Një unë i kam 2, kam pasur 2 faktikisht. Po faktikisht e shbesh për dveshurat të blunë tani se i kuj që u morë shumë. Gjuna ishte kostumi veçant. E ka marrë tequila. E ka marrë dhe Frankly, e ka marrë dhe Konjaku. E ka marrë dhe Corleone në duket, apo e ka ndrorë Corleone. Kushe njëna këta që kështë, asë njëri. Hello. Shoj Mad Bombers atë po futen për në zonë 4 veta. Mirë mroma. Jeta o shqef me 3 veta. E Drangheta me 3 veta janë afruar dhe këta për në pik. Kanë dhe një safër. Koko do të edhi dropin, se din nga ta edhi. Ta jeth majtas apo ta jeth djath. E ka edhur dhe dera. O, janë edhe veteranët. Nërko që marësorët janë largë, kemi 97 Albania që janë poshtë pikut. Dracula tim vazhdojnë t'jene akoma shumë largë qënat e Draculës. O, Iv zot djali. Kjo i kuqe e shumë i bukur, faktikisht. Sultanët afrojnë dhe kanë përbalë, sultanët në këto momente nuk e din qofë se kanë qenë. Ku janë veteranët? Pikërisht veteranët në këto momente, shoj me sniper është ALB. Doktori edhe Freddy. Freddy. Ashtulur Tupaki. Vritet Tupaki nga 97 nga poshtë, përfiton 97 në këto momente, kanë marrë një kill, ka qenë Kristi që ka përfituar. Ka hedhur edhe dropin. Presim Dracula tim tani po futet për në zonë. 97 Albania janë në zonë. Kemi çunat e
Malësorve që janë akoma në kull nuk po lëvizin gjithë se si duhet lëvizin. Veteranët vazhdojnë akoma dhe rrinë në mes pikut e shpia e çame, ndërkohë që kemi drangetën me tre veta nuk po lëvizin as këta. Jeta o shqef janë poshtë pikut. Shoj pak Mad Bombers. Mad Bombers kanë përballë dhe po kanë pritur Mad Bombers për të zbritur nga kulla malësorë, ndërkohë që goditet një nga Mad Bombers atë është eliminuar edhe Wolfi i ka rënë dropin duket me rrop shtëpie. Vritet edhe një nga malësorët, ndërkohë që ku ishin këta? Në 97. Wolfi i ka rënë dropin duket o plak me rrop shtëpie. Mu këtu ja e ka rënë ka vrar dropi Wolfi. O mort je. Pse s'plasin ta ke dropin aty e plak si e vrau dropet? A, ma vrija. Lere, e vrau dropi. Ike, shoku, ike. Bole, e vrau dropi të shkritin. Po se pa dropin aty e. Po mira i që se pa, po a i që e holi, nuk i tha. Shoj pak, smog bar janë cep të zonës. A, lë, ikësi janë njash zone për momenti po të nëtojnë të futen zonë. Kemi Mad Bombers atë e ashturur dhe një janë ullur dy nga Mad Bombers atë prak. Janë ullur dy nga Mad Bombers atë ndërkoj që eliminohen dy. Qa e ndodhi, ka kapur Danger jo plak dy Mad Bombers. Jeta o shqef po afrojnë edhe këta, ndërkohë që drangeta janë akoma në shpi, shojnë pak, kam për balje dhe drangeta në kohë që e ka kapur njën kokë, ka kapur njën kokë, në kohë që shojnë veteranët, tre veta në cep të zonës, kemi edhe malësore që kanë shpëtuar me dy veta, në athe shtata janë akoma me tre veta kanë zonë, Dracula tim janë afruar deri diku, po duhet afrojnë. Ta shofim. Mad Bombers atë kanë vrar edhe njën nga malësore. Shoj me ashturur, janë ullur dy veta nga sultan, kanë ngelur vetëm njeri, po tenton të futen në zonë, ndërkohë që smog bar kanë goditur. Kanë qenë smog bar, kanë marrë një kill, ndërkohë që shojmë ALX-at, afrojnë edhe këta për në zonë, kemi Mad Bombers me dy veta, kemi edhe Jeta o Shqef me tre veta në cep zonës, kemi edhe Drangetën me tre veta janë në zonë për momentin, edhe veteranët po ashtu janë në cep të zonës. Kanë ngelur tek pull vetëm njeri, dhe 97 janë me tre veta. Dracula tim janë në cep zonës do mundohen gjithë në lartë dhe këta s'kam ku të vendushe. Shojnë pak. Janë vrar, sultant janë eliminuar, smog bardh tani, janë akoma zonë, janë ullur dy, e ka ullur njën, i tenton të marri killin, nuk e kanë lënë, janë vrar nga Jeta o Shqef, janë vrar dhe nga Dracula tim, dhe kështë ka ullur vetëm janë nga Dracula, në 97 Albania vazhdojnë tjetë në cep të zonës, kemi edhe çunat e veteranëve. Ndërkohë që janë afruar, drangeta kanë kapur zonën, Mad Bombersat janë njarë zone, ALX-i vazhdojnë për balën këtu, më duket me Jeta o Shqef. Jeta o Shqef janë mbrapa, ndërkohë që janë veteranët lartë. Janë veteranët dhe kanë ngelur, në 97 sapo ka vrar Jeta o Shqef, o plak. Në 97 ka vrar Jeta o Shqef, Maria 3 kila. Vështirë jetë Maria kjo, o plak. Zdo jetë Maria. Maria, dame me tu amor. Shojmë, afrojnë edhe Dracula tim nga poshtë, ndërkohë që ALX-at vazhdojnë përmballjen, e ashturur njëri nga ALX-at, i tentohet finishi, shojmë pak, i është dhenë finishi nga veteranët, ndërkohë që Mad Bombersat me dy veta, shojmë pak, veteranët ishin akoma me dy veta, ishin në përmballje, shutgan dysh njën nga çunat e veteranëve i ka ardhur dhe zona duhet lëvizin gjithsesi, ka ngjitur super low, tenton godasje, ka ulur dhe njërin, i ka arë zona, e ka marrë me vete malësorin, ndërkohë që ka ngelur në zona, është eliminuar, eliminohet dhe veteranët, ALX-at ka ngelur me dy veta, Mad Bombersat po ashtu me dy veta, drangeta asë një kill deri në këto momente, ndërkohë që 97 Albania janë me 4 killa, kemi dhe Dracula ti me 3 veta, akoma shumë veta, ndërkohë që ka kapur një bombë, Optimus Prime, Optimus, qa behre o jetë, shojmë, ALX-at, mësa duket zona ka rënë në kratë, ku janë? I ka rënë zonat e Dracula tim dhe 97 Albanias. I ka rënë zonat Dracula tim dhe 97 Albanias, ndërkohë që janë eliminuar edhe tunat e kush ishin malësorve. Shohim ALX me dy veta. ALX me dy veta janë eliminuar edhe Mad Bombers. Janë eliminuar edhe Mad Bombers, ka qenë drangeta që i ka vrarë. Shohim pak. 97 Albania janë akoma poshtë. 97 Albania kanë zonën 97 Albania dhe Dracula tim. Kanë zonën dhe janë në një përballje 3v3 tani. Shoj pak. Ka plasur, është ulur Hivzo nga 97 janë dy veta në tokë. Janë dy veta në tokë nga 97, ndërkohë që ka ngelur low edhe Hito. Shoj pak, 97 Albania me dy veta ka hapur mur direkte ka parë, ndërkohë që ka ardhur zona duhet lëvizi. Shoj pak, janë vrarë dhe jash
Janë quatë Dracula time 3 veta, Dracula time 3 veta, 2 veta kanë ngelur, ALX-i që sapo janë vrarë e janë eliminuar, ndërkohë që shojmë Drangheta duhet afrohen në zonë janë kundër Dracula team 3vs3. 3vs3 dhe kanë zonën çunat e Dracula team. Kanë zonën çunat e Draculës, shojmë pak. 3vs3 tani. 3vs3 loja, shojmë pak. Ës Hito, Ivzo, Optimus dhe Drangheta është me 3 veta. Shojmë afrohen, afrohen, afrohen Drangheta, tërë mbas peme, ndërkohë që kanë shpinë është goditur, Ivzo kanë ngelur low. Kanë ngelur low, Ivzo, shojmë pak mushen edhe njerë, ndërkohë që s'po godasin Drangheta, po presin një luft nga afer, po presin një luft nga afer, shojmë pak. 3vs3. Janë me 2 kila Drangheta, nga ana tjetër janë me 9 kila çunat e Dracula team. Shojmë pak, është Koko, e goti, është tullur her goti, ndërkohë që anormali tenton godasi, kanë ngelur low dhe anormali, hap 2 gluove, ndërkohë që shoj po vjen dhe zona, po vjen dhe zona, duhet zbresin poshtë dhe çunat e Dracula team sapo janë hedhur poshtë, shojmë pak, janë hedhur poshtë, është tullur i pari, ndërkohë që Ergoti vazhdon to, kanë ngelur vetëm Koko, kanë ngelur vetëm Koko tek pull, shojmë ka dalë nga ana tjetër, ka hapur një mur, ka hapur një mur, është njëve si një me Hiton, Hito shumë low, ndërkohë që Hiv do të thosha unë, e ka vrarë dhe marrin buja Drangheta, marrin buja Drangheta në rumin e dytë. Marrin buja Drangheta në rumin e dytë. Koko Jumbo ka ber buja. Mos qeshë pallosh. Bravo, bravo, bravo. I thash në plak do t'i eliminoj direkt. I nxjerr jashtë nga guildi unë, s'ka. Kur i them unë ju nxjerr jashtë nga guildi e bëjmë buja këta bllollin. S'ka. Bën të rrezikshëm. Harry, duhet t'ishte ti jarë, pa ty e bëjmë buja ata, ha. I zuri nati ata, se te ti duhet t'isha unë, edhe thonë ata ike, erë nga mundu se bëjmë vetë. Okej. Okay. Nesër zemra do kemi gjysë finale, i ben Hivzo gati, edhe kemi gjysë finale nesër, gjithsesi faleminderit juve që ndajnë deri fund të respekte, ma bofshin natën e mirë, ciao, ciao, e gjumë tomën. Shifna nesër. Natën quna krejtve, ciao, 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 ciao. Dalje motë e zemra, ne kemi një me zemra.